Jote, strategjia jote këtu brenda, kur ti nuk di të bësh asgjë tjetër, përveç se të ofendosh, të vendosësh epitete, të flasësh me kuptime figurative, dhe të ulësh edhe të ngresh njerëzit që ke në krah. Nuk e bana unë, e bani tjetër kush. Po pse, o Rogert, po të flas I shkova i dhash një këshill ortakës teme, jam tu i bërë një këshill ortakës teme, që t'ju grin ju, t'ju hajnë gjallë. Kjo do ju grin ju, kjo do ju grin ju. Ça duhet ty strategji tona ça bëjmë ne? Jo, jo, s'më duhet mua strategjia jote. Se degeneron më shumë. Jo, jo, Gretës ja ku e ke foli. Po, nuk dëgjon. Këshilla, po jo, ne s'kemi, ti duhet të flasësh me mua një herë, pastaj të flasësh. Mos ta përmendi gruan time. Unë nuk marr përgjegjësi për Gretën. Mos ta përmendin gruan e tina. Jo, jo, po, po. Thuaj mos ta përmendin gruan fare. Jo, unë jam Selin, po nuk marr përgjegjësi. Thuaj mos ta përmendin gruan. 60% ti je fake, 40% jam unë fake. Bravo, edhe çfarë duhet të them unë? Ajo dhe për mua ka thënë që je fake, duhet të marr përgjegjësi për Gretën. Jo, po mos e mbro pra. Mos e mbro. Kam mbroj. Mos e mbroj. A s'po e mbroj? Jo, s'po e mbroj. Unë po vjen po flas për veten time. Ky po flet për histori, pse ka marrë dhe kam përmendur tate. Unë po flas për veten time. Gretën ja ku e ke, jepi mend. Unë Gretës mend nuk jap. Unë mund të jap këshilla, këshilla të jap. Me që ti, ti je drejta në të gjitha situata se ke thënë 60% fake, unë 40% fake, me gruan time Mos e thuaj degeneruar. Pse po? Mos e thuaj. Po e flish veten tënde, jo e thuaj degeneruar. Kujdes. Ti gjen kënaqësinë, ti gjen kënaqësinë te një femër më të vogël për të përmbushur ty, a kupton? Gruan, gruan. Lere gruan, më nuk do të flas, unë po them ça je ti këtu. Ta le gruan. Leje, unë po them, ça je ti këtu. Ça je ti këtu, je një person, je një burrë që Se thot lere mos se ka përmend thot. Sa po e tha? Po të dëgjova vetëm unë, më mirë, se shumë vetëm neve këtu. Sa po e Jo, po ty të besoj. E di pse. E di pse Izi, ta them unë. Sepse ty të besoj, se të kam besu gjithmonë që ku është e vërteta. E vërteta është këtu që ti je një person që gjen kënaqësi. Jo, unë e kam të rëndësishme kur ti e pranon atë, e prej sekond, sekond. Kënaqësitë e tua. Për mua është e rëndësishme kur ti e pranon që kjo e përmend.